gjenda shumë rastësisht, unë ndodha në një moment që kërkoja një eksperiencë të re, një punë të re, aplikova online, më morën telefon edhe isha, ok, unë do bëjmë stewardess, e kisha menduar shumë larg realitetit tim, edhe më dukej sikur kriterit për të bërë një stewardess ishin jashtë atyre që ka unë mund të ofroja.